Në kuadër të projektit Liçeni Pambetje Urbane, që grupi aktivistëve është duke zbatuar në Pugredec, vijuan takimet me banorët që jetojnë përgjatë lumit të shtetit, ku disa prej pikave të ngritura prej tyre dhe më emergjente ishin ndërtimi pritave për inertet, rehabilitimi i lumit dhe skarpatave të tij në lagjën gurore, pastrimi periodik i tij si dhe sistemimi ujrave të zeza për të mos i derdhur në lum. Lajmi i mirë është që tashmë në këtë lum bashkia do të nisë ndërtimin e pritave. Lagja është duke u rehabilituar dhe po ndërhyet në sistemin e kanalizimeve, ndërsa po përgatitet edhe një projekt për rehabilitimin e lumit. Ndotje një herë tjetër, edhe kjo në kuadrin e mbrojtjes ligje e përmirësimit jetës suaj, se nesër do vinë turistë, sa më i bukur të jetë. Por ne duhet të rregojmë kulturën tonë për ta mbajtur pastër, do mos i dhe në beturina për shembull. Se tëra këto shkojnë në Liqen dhe ndikojnë në kopshtin. Veç kësa ja u bek tërë kjo investim, po do përlajet, po duhet bere mure njërë tjetër, do vazhdoj puna. Tëra këto do shkojnë në Liqen nesër. Kur të vi njërë lumi, se unë e di se si vjen lumi. E di edhe aty kam qene, aty do vjetë dorë, do vetë të shikojme. E që aty, rëndësi kanët bëjmë punë tonë, aty do të shikojme, që ti vejme dhe kosha atyre, se kultura atyre, fukarële kujtyre. E tere i dhe në atyre. Se muhe me tere dolin këtu, për të gjene këtu në lumi. Që me erë gjadeja dhe poshtë nuk janë berë. Që janë që në nuna në këtë rrugët, që zbrit e për makinës tine, dhe poshtë janë tere lumet të. Se të bërë kanalizimet atyre kërë bërë javë starit. Ndronë që gjatë kohës që Luani punovi këtu dhe filovi të bëjë punimet, i ka futur, i ka dhënë një pikë dhe është me një ide që këto do dalin, do me thënë dhe do bashkohen me Alpstarin në fund të rrugës, në tubacion e rrugës tjetër. Do me thënë këtë ide, do me thënë kanë... Projekte që kanë njësur tashmë, kjo edhe si kontribut që kemi ngritur gjatë gjithë projektit për këto problematika. Liçeni Pambetje Urbane, mbështetur nga Lëvizë Elbenia, është një projekt i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim.